Kryetari i Partisë Demokratike Elulzim Basha ditën e djeshme ka bërë një takim me të rinj dhe studentët e qytetit të Elbasanit. Basha u njoh me shqetësimet e tyre që lidhen me tarifat e larta të studimit, papunësinë dhe nxjerrjen rrugë të rinjve të kualifikuar. Të rinjt ju ankuan kreu të opozitës se shumë prej tyre kanë lënë studimet duke marrë rrugët e emigrimit. A është drejtimi i duhur për Elbasanin që fakultetet ketë më pak student, nuk paguajnë dot tarifat e rritura, që papunësia rinore të kap shifrën pothuajse 40%. Atëherë me 21 qershor, me votën tuaj duhet të jepni një mesazh të bashkuar. Basha u tha të rinjve se ndërsa vendi është zhytur në varfëri, qeveria ka prioritet fasada të cilat nuk hapin vende pune, por mbushin xhepat e qeveritarëve. Me votën e shqiptarëve 21 qershori, tha Basha do t'i japi jetë ofertës së re të Partisë Demokratike për punë dhe dinjitet. Nëse papunësia është problemi më i madh, nëse varfëria është problemi më i madh, aty investohet në fillim, e pastaj në projekte luksi, e pastaj në projekte zbukurimesh, se njerëzit nuk han palma, as nuk punësohen majtë palmës. Shqiptarët do paguajnë taksat ulta, do fitojnë më shumë, do kenë më shumë mundësi për punësim e do të jetojnë më mirë. Kandidati për kryetar të Bashkisë Elbasanit Ardian Turku theksoi se në programin e tij prioritet është ulja menjëhershme me 30% e taksave dhe reduktimi i informalitetit. Ndërsa më pas kryetari i Partisë Demokratike Basha zhvilloi një takim me fermerët dhe banorët e Kuqanit në Elbasan.